Zoti Gjokutaj, kam një pyetje. Më dëgjoni? Po. Ju më përpara e keni kërkuar përjashtimin e zonjës Gjoka nga procesi ndaj kryeministrit Sali Berisha, por në asnjë rast nuk keni ngritur pretendime të tilla që ajo kishte përdorur dokumentat falsifikuara në Greqi. Keni ngritur shkaqe të tjera. Keni ngritur shkaqe të tjera, pra ju po thoni që keni rënë në dielni të këtyre fakteve dhe gjithë problemi është a qëndrojnë fakte të tilla sipas jush se mund të jenë edhe një shantazh ndaj gjyqtares për ta Ne të thotë, le të thotë. Po, atëherë Klodi. Nuk e ndjesë. Klodi. Po. Unë nuk di që ndonjë person mbi këtë tokë të flas për një fakt që nuk e di përpara se ta mësoj. Unë po them për këtë është folur momentin që ne kemi marrë vesh dhe unë kam bërë një status për këtë. Dhe kjo është zyrtare, do shikoni dhe me anë dokumentare, sepse dokumentat nuk janë vetëm në një vend të caktuar, dakord? Kështu që ju do të vini në DNI, por mua më vjen shumë keq që një media gazetar mbaj një qëndrim refraktar ndaj krimit në Pallatin e Drejtësisë dhe kjo është shumë e rëndë, sepse ju jeni gardianët, jo për gjyqtarët, për këto nuk, që të vini me shpatullën për muri. Sot, Gjokutaj, ju do të diskutoni që sot këllëgjeja, sot këllëgjeja ka dhënë mbrojtje, ndërkohë që këllëgjeja duhet Gjokutaj, të mbante qëndrim ose Gjokutaj. Zoti Gjokutaj, në fillim të fjalës time unë thash që nëse kjo rezulton e vërtet, kjo është një çështje që kompromenton jo vetëm procesin Beleri Berisha, por edhe proceset tjera gjyqësore. Dhe kjo dëshmon të lutem Zoti Gjokutaj, unë ndërpreva fjalin dhe ju dëgjova. Dhe ju thash, të lutem, nëse kjo është e vërtet, po ashtu vë në pikpyetje, të lutem, po ashtu, po më lërë të flasë dhe pastaj mund të diskutojmë, sepse në qëse ne flasim, di vendosim dhe një i tjetit nuk e kupton publiku. Nëse këto që pretendon media greke dhe pretendoni ju si mbrojtës i Zotit Berisha, po ashtu rezultojnë të vërteta, procesi vetingut kompromentohet, sepse flet për një filter i cili nuk është bërë si duhet dhe nuk ka funksionuar. Problemi është pyetja që unë si gazetare, unë nuk disponoj dokumenta Zoti Gjokutaj dhe përsa ku nuk disponoj dokumenta, jam e detyruar t'i marrë me rezerva dhe sigurisht kam të drejtën edhe të ngrej dyshime që Greqia po e bë këtë gjyqtare nën presion për të shpëtuar Fredi Belerin. Tani pyetja ime për ju është, duke qenë se në një pikë ju bashkon halli me Fredi Belerin, se është e njëjta gjyqtare si te Beleri, si te Zoti Berisha. Të lutem, a keni ju dokumenta? Të lutem, aty ju mund ta bëj. Jo, bëp, ja të bëj pyetjen Klodi. E ty avokati nga që janë të dy avokat. Sepse ju nuk bën diskutim, nuk po bën pyetje. Jo, të lutem, po unë bëra një parantezë që t'u bëj pyetjen. Atëherë, s'ka nevojë me mua për parantezë. Të lutem, Klodi, pyetjen direkt, pyetjen. Dokumenta që provojnë pretendimet, pra që do t'ia paraqesni gjykatës, pra keni ju një urdhër të Greqisë për ta dëbuar këtë gjyqtare? A keni ju një dokument gjyqësor që kjo gjyqtare ka patur problematik me shtetin grek? Se në fund fare në gjykat, Zoti Gjokutaj, ju e dini flitet me prova, nuk flitet me fjalë, dhe unë daj jam e dëzuar në qëndrimin që përmbaj. Pra konvencion, o e Klodi nuk kam nevoj për informacion, e para, e dyta, më dëgjo pak, fakti ekziston, është i vërtet dhe i dokumentuar. Kështu thad dhe kur tham ne për vendimin e KLD-s në 96-ën, që është karkuar që Zoti Gjoka akoma sot nuk e ka shprehur po ose jo, e kemi paraqitur në gjykatë dhe heshtët gjithë media. Heshtët atë kohë. E bët, nuk është e vërtet ose vut në dyshim. Nëse do dalë një vërtet, të lutem ta mbaroj Klodi. Të lutem ta mbaroj. Shikoni, shikoni. Ja pra ja, ju bëni, shikoni, ju bëni median jo denigruese, por mos u bëni të verbër për sot dhe hap një sytë nesër, që kjo është e vërtet dhe e dokumentuar, po them, se nuk, shiko, nuk mundet nga 3-4 burime, dhe kjo është fakt, dhe kjo do të faktohet shumë shpejt. Dakor, do të shikoni. Por ne nuk kemi kundër. Ti ke të drejtën të jesh mosbesuese, vazhdo ti gazetare, po na thoni që në datën 8 mars, kur ju keni procesin, shqyrtimin e kërkesës për revokimin e masës së sigurisë për ish-kryeministrin Sali Berisha, po na thoni, të lutem, po na thoni që ju do t'i sillni gjyqtares Gjoka dokumenta zyrtare nga Greqia që provojnë pikërisht këtë fakt. Çfarë po na thoni? Nuk kam punë me dokumenta. Ne bijem dakord që nëse këto pretendime që janë ngritur nga mediat greke janë të vërteta dhe zonja Gjoka ka fshehur një dëbim nga shteti grek, patjetër që është një vepër shumë e rëndë
dhe tregon që institucionet e vettingut nuk kanë funksionuar dhe zonja duhet përgjigjet për falsifikim të formularit të dekriminalizimit. Por nga ana tjetër, ne nuk mund të pranojmë faktin ose unë personalisht dhe ne kemi diskutuar disa herë këtë çështje, edhe kur kemi rastisur përpara proceseve gjyqësore, që një shtet si Greqia të ndërhyjë në çështjet e gjyqësorit shqiptar. Çfarë kuptoj me këtë? Para një jave ishin një grup avokatësh që kishin ardhur në Tiranë, që nuk kishin asnjë lidhje me procesin, nuk kishin asnjë DNI, ndryshe nga ju që keni informacion. Do të mos informojmë më bëj pyetje. Të lutem, Jo, më pyetje. Jo, pse se bën ja pyetje? Pse se bën për Berishën ata? Pse se nxorën këtë gjyqtarën të tillë? Për Berishën po vetëm për Berishën. Pse se nxorën për Berishën? Vepra penale. Vepra penale ka ndodhur në Greqi, ju thoni të flas Gjermania për Greqinë. Jo, jo. Doni ç'a thoni? Jo, jo. Jo, jo, po them tjetër. Të lutem, të lutem. Jo, do ndalosh edhe do dëgjosh me kujdes. Jo. Ndërhyrja është këtu. Grekët kanë reaguar, të lutem, nuk po flas për këtë. Do ndalosh. Lodi. Po të lutem tani, nëse do të bëjmë bisedë, nëse ju keni ardhur turisti, ne nuk mos flasim me gjithë. Se po ju drejtohet, po tani, po do dëgjosh, sepse kjo është dhuni bie, tani do dëgjosh që ta mbarojmë argumentin. Atëherë, jo, nuk e prishi zoti shtëpisë, zoti shtëpisë si gazetar që është duke kërkuar, ose më sakt, kanë ngritur një emision për të kuptuar, ky është një shantazh apo presion i Greqisë ndaj gjyqtarës, apo të lutem, do të dëgjosh, një sekondë lutem, një sekondë ja të them, ti nuk do të dëgjosh, apo kemi një gjyqtar, ti nuk do të dëgjosh, mos gjokutaj, kjo po të them mund të jetë gjyqtarja me zezë në këtë institucion. Ora nuk ka ndonjë, unë po të them, po problemi grek, i ndryrjes greke po të them, Genz Gjokuta është një gjë tjetër. Dhe kanë 30 e sa vjet që bëjnë këtë gjë. Dit, nat, kur të dojë kefi atyre, si të mundi ata? Të lutem, unë jam gazetar dhe unë jam detyruar ta ngrej këtë problem. Gjokuta, ja t'ju bëj një pyetje. Gjokuta, ja t'ju bëj një pyetje. Më thoni, të lutem, më thoni, cili avokat shqiptar, të lutem, se kemi vjetra shqiptar të vrarë në Greqi, të vdekur burgjeve, të masakruar, ju e mbani mend shumë mirë rastin Ilia Kareli, që i hoqën me zemrën në burg. Më thuaj, të lutem, më thuaj një rast që një avokat shqiptar ka vajtur dhe ka ndërhyrë në çështje gjyqësore në Greqi. Po të lutem, po jemi në dy, po jemi duke diskutuar në dy rrafshe të ndryshme. Gjokutaj, në këtë studio, unë personalisht, por besoj edhe... Më bëj pyetjen çfarë do nga unë. Po s'kemi drejt kemi asgjë, pra vetëm bëjmë pyetje dhe ne nuk kemi asnjë mendim. Mendimet tona janë të mësuar zotri. O zotri, nëse jemi mësuar të vesen në televizion, ku thresin të flasësh vetëm ti dhe mos të futet njëri fare në bisedë, ti mund të shkosh atje. Të marrësh dhe bukë me vete dhe të flesh në atë televizion. Unë kam ardhur me unë të thres këtu dhe ti je detyruar të përgjigjesh. Zotri, po të them, po të bëj pyetje. Jo të më orientosh. Zotri, po të bëj një pyetje shumë thjeshtë. Dhe e avokat. Avokat dhe njëri ligjit të rjetën tënde. Pse grekët nuk e hodhën këtë problem për Berishën, po e hodhën, nuk e kishin dije për Berishën, se kjo gjyqtare është dhe të Berisha, po e hodhën sot për Belerin, që ju dhimbjet më shumë, Belerin e Prokonatit, që ju dhimbjet shumë. Kjo është pyetje për ambasadën greke, jo për mua. Po pse për ty sështë, e? Po sështë, mësë më përgjie për grekët. Deri dje, me që përmënde mua, kam qenë afër me atë dhe kam qenë dhe kam për ndërë që kam qenë. Ti di e ishe, po dëgjoj më. Që e kam për ndërë që kam qenë me atë. Veprën penale ka kryer gjyqtari jonë. O zotri, dëgjoj më, se vetëm në televizion, vetëm në vend tjetër dhe vetëm flet ti. Dëgjoj mirë. Problemi është shumë i thjeshtë. Gjyqtare të ndajmë pjesën e gjyqtares tash. Nga gjyqtarja e zezë tërë, po e konsiderojmë të tillë. Pa marrë asnjë provë asnjë gjë. Se ashtu ka qenë vettingu. Tani po them greket në këtë histori, media e madhe greke, ngrihet për një gjyqtare shqiptare dhe bërtet dhe ulurin. Çfarë është kjo? Kjo s'të bëhet shtypje ty avokati një orë në Shqipëri.